Intervista e ditës në Radio Ngjallja. Miqtë e Radios Ngjallja, përshëndetje, jemi në emisionin Intervista e ditës, ku sot në studio jemi me ekspertën e edukimit, Ana Lazo, e cila gjithashtu ka kontribuar në zhvillimin e turizmit në Shqipëri si përkthyese me të huajt që vizitojnë vendin tonë. Pikërisht pra për turizmin do të flasim sot. Ana, faleminderit që je pjesë e emisionit Intervista e ditës. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të jesh në studion tuaj. Ana, si fillim dua të më bësh një prezantim të shkurtër për veten, me qëllim që të njihemi edhe më mirë me dëgjuesit tanë. Faleminderit. Unë jam Ana Lazo, profesoreshe gjuhëve të huaja, dega anglisht. Punoj prej 10 vitesh si mësuese e gjuhës angleze, si lektore gjithashtu. Merrem me shkrime të ndryshme dhe kam shumë dëshirë që këtë pjesën e turizmit ta zhvilloj akoma më shumë, pasi kam qenë dhe jam marrë si shoqëruese prej 2 apo 3 vitesh me turistë të huaj. Ana, nisim me temën. Prej sa kohë është keni që merreni me turistë të huaj, me opinionet e tyre? Si ka ndryshuar mendimi i turistëve për Shqipërinë? Ky është viti i tretë që unë merrem me turistët dhe përshtypjet e tyre sa vijnë dhe përmirësohen nga viti në vit. Kryesisht pas pandemisë ka pasur shumë më shumë turistë dhe në përgjithësi ato kanë lënë përshtypjet më të mira për Shqipërinë. Kryesisht sepse janë të interesuar të dinë gjithçka rreth Shqipërisë, duke qenë se shikohet si një destinacion i ri i Evropës. Dhe ato duan që të dinë sa më shumë rreth kulturës, rreth traditave shqiptare, zonave të ndryshme, kulinarisë dhe gjithçka. Përshtypjet e para që ka marrë nga viti në vit kanë qenë që Shqipëria është një perlë e Evropës, ja vlen të vizitohet, por gjithashtu përveç këtyre ka pasur edhe disa ankesa, kuptohet, ose jo ankesa si qortime, mund të themi në këtë rast, si sugjerime diçka e tillë, por që në kryesisht kanë qenë përshtypje ndër më të mira. Shqipëria përveç se është perlë e Evropës ose e Ballkanit, njihet gjithashtu edhe për veçoritë të tjera, për mikpritjen, për gatimet, për vendet e mrekullueshme turistike. Është një nga vendet miqësore, të cilat ata mund të kenë vizituar ndonjëherë. Respekti për miq është një vlerë e trashëguar brez pas brezi. Ana, pa është e mjaftueshme kjo për të quajtur turizmin ton të zhvilluar? Jo, nuk është e mjaftueshme. Normalisht që duhet akoma punë për të bërë, por që jemi në hapa goxha të mira, domethënë drejt përparimit. Për shembull, unë do të përmendja disa problematika që ato i kanë shtruar gjatë gjithë kohës. Është për shembull, njëra prej tyre është pastrimi i rrugëve, mungesa e koshave për shembull. Mirë, po kjo unë mendoj që duhet bëhet në bashkëpunim me bashkitë, me qeveritë dhe gjithashtu me vetë qytetarët, njerëzit, sepse dhe ne duhet të ndërgjegjësohemi që të krijojmë një ambient sa më të pastër, jo vetëm për turistët, por gjithashtu edhe për veten tonë. Sigurisht. Një problem tjetër është për shembull pagesa me kartë. Pjesa më e madhe e turistëve, sepse ato e kanë si kulturë të tyre që nuk mbajnë para xhepi dhe normalisht duan që të paguajnë me kartë. Kjo mungon në pjesën më të madhe të restoranteve dhe bareve shqiptare. Dhe kryesisht nga zona e Juglindjes, e kam vënë re nga Pogradeci, që është shumë e theksuar. Dhe e kërkon një gjë të tillë. Pastaj ka edhe probleme të tjera të vogla, por unë do të përmendja edhe një gjë që mendoj që duhet bërë. Për shembull, mungesa e informacioneve, për shembull, jo guides, ato marrin guide, por që ka edhe persona që vinin individualisht, për shembull, presin biletën dhe duan që të vizitojnë një qytet tjetër shqiptar. Broshura, mungesa e broshurave, sepse nëpërmjet broshurës, tjetë për shembull në shqip dhe në anglisht, kuptohet, meqense është gjuhë ndërkombëtare, do të ndihmonte shumë turistët për të informuar rreth kulturës, traditës së një qyteti tjetër dhe pozitës gjeografike, sepse vizitojnë një qytet, por duan dhe diçka tjetër, të shikojnë diçka më shumë. Tjetër një gjë tjetër, për shembull, mungesa e infrastrukturës, normalisht duhet të jetë më e mirë, rrugët duhet të jenë më gjëra që në mënyrë që mos krijohet trafik dhe një gjë tjetër është aeroportet. Nëse do të kishim më shumë aeroporte, kjo do ishte një gjë akoma më e mirë, mendoj. Mira, në këtë lloj forme ju na sot disa problematika, i dha zë disa problematika që kanë shprehur turistët.
Unë duhet ndalem pak të një moment që juve jeni ndjerë krenare për vëndin tuaj gjatë kohës që keni qenë duke vizituar me turistët. Ashtë të vërtet në Berat, në qytetin e Beratit dhe doja ta përmëndja me zëtë lartë, shoqërova një çift italian dhe ato u mrekulluan nga bukuria e qytetit Beratit, nga lashtësia, nga kultura, nga mikpritja, që ishte ti mase e madhe, sa që as vet ata nuk e pritën, dhe përveç kësaj, edhe nga fakti i arkitekturës, mënyrës, strukturës e kalas, u çuditën se si ka mundësi që e kanë ruajtur në këtë lloj forme, dhe nga muzeu ikonografik, që vlend për t'u përmendur, dhe do t'ja rekomandoj edhe shumë shqiptarve, nëse se kanë parë, ishte një mrekulli. Do me thënë ajo ngjyra e përdorur stilit të Onufrit, diçka e veçantë. Pastaj pamja nga lart e parë nga Kalaja që ndan qytetin e vjetër me qytetin e ri, një mrekulli. Mbetën shumë të befasuar dhe unë vetë u ndjeva krenare në atë rast dhe kjo është një arsye domethënë që ja rekomandoj të gjithë turistëve, po edhe shqiptarve që nuk e ta vizitojnë, po, sepse ne e dim që Shqipëria ka një kulturë shumë të lashtë, është një vend shumë i lashtë. Dhe kemi qytete që janë me kala, por Kalaja e Beratit ka diçka të veçantë, një strukturë akoma më të veçantë. Pastaj edhe kulinaria, ushqime tradicionale, shumë të mira dhe turistët mbetën të befasuar dhe thanë që ne do kthehemi përsëri në këtë qytet kaq të bukur dhe do ja sugjerojmë të tjerëve që të vinë dhe ta vizitojnë Beratin. E jo më këtë edhe unë më bëra këtë pyetje, sepse ishte pashmangshme që diçka që juve e keni hasur gjatë kohës me turistët, ta veçonit dhe ta silnit për dëgjuesit tanë. Okej, Ana, unë tani do ndalem pak jo më tek pasioni, turizmi që ju e keni pasion dhe ne kuptuam shumë, por ju në të njëtën kohë jeni eksperte e arsimit. Unë duhet të ndalem tek një pyetje, do përmendu Kolegjin Universitar Logos, ka nisur një dek studimi master shkencë religjioze ku mund të studiohen objektet e kultit në vendin tonë. Është viti i dytë. Juve si ekspertë arsimit, si e shikoni këtë? Unë e shikoj si një gjë shumë të mirë dhe si një risi të re në arsimin shqiptar, sepse dek të tilla nuk para ka këtu, do më thënë nuk para janë shumë dhe kjo gjë do të sillte edhe një punësim më të madh, nëse shumë persona do ta studionin, plus përveç se pasionit, mund të punsoheshin me këtë lloj dege më së miri. Dhe shikoj si diçka shumë pozitive dhe shpresoj që ato që dëgjon intervistën dhe që kanë pasion për këtë gjë, pse jo t'i drejtojnë Universitetit Logos. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit e ditës, duke qenë se ju veçuat si një nga qytetet më të veçanta, Beratin, në Radio Ngjallja është një emision në Shqipëria turistike, ku më vonë do të ndjekim një sekuencë të shkurtër mbi qytetin e Beratit. Duke u dhëtuar për në Berat, në zonën e Beratit mund të shkohet mjaft lehtë si nga Tirana, nga e cila ndodhet vetëm 122 km larg, ashtu edhe nga ana tjetër, nga jugu, nga Vlora apo Ballshi. Berati shtrihet në të dy anët e Osumit, aty ku lumi lë terrenin malor dhe zbret në fushën e Myzeqes. Berati identifikohet me qytetin antik Antipatrea, të përmendur në Polibi në vitin 216 para Krishtit. Më vonë, Livi përshkruan pushtimin e Antipatreas nga Romakët në vitin 200 para Krishtit. Në vitin 533, në udhërfyesin Hieroklit, Berati i përmendet me emrin Poliropolis. Nga vitit 860 deri në vitin 1018, Berati bie në dorë herë të bulgarve dhe herë të bizantëve. Gjatë periudhës së dytë të pushtimit bulgar, qyteti i Beratit quhet Beligrad. Në vitin 1204, Berati u përfshi në despotatin e Epirit dhe u bë rezidencë e despotëve.
Mihali I parë Komneni fortifikoi muret e qytetit dhe monogramin e tij e përjetësoi në muret e Kalas. Bashkë me qytetet e tjera të Shqipërisë, Berati kalon në vitin 1258 Manfred Hohenstauferit, mbreti I Sicilisë dhe pas tij Anjuinëve, nën Karlin I parë Anjou. Në vitet 1280-1281, pas rrethimit 10 mujor, qyteti kthehet përsëri nën Bizantin. Në vitin 1345 u pushtua nga breti I serbëve, Stefan Dushani. Në shekullin 14, Berati bënte pjesë në zotërimet e familjes së Muzakajve, të cilët shtriheshin në të gjithë Shqipërinë qendrore dhe përfshinin Myzeqen, Tomoricën, Opoarin, Devollin, Korçën dhe arrinin deri në qytetin e Kosturit, ku ruhet edhe një kishë ndërtuar prej tyre. Në vitin 1417, bie në duart e turqëve Osman, të cilët e bën qendër të vilajetit me të njëjtin emër. Në shekullin 18, Berati u bë qendër e një pashalloku në sundimin e Ahmet Kurt Pashës, dhe që nga viti 1810 bie në dorë të Ali Pash Tepelenës. Monumentet e kulturës. Gjeoparku I Tomorit është një nga madhështoret e Shqipërisë. Ai ndodhet në lindje të Beratit. Tomorin, që në gojdhënat e popullit quhet Baba Tomori, autor të antikitetit si dhe Plini I Ri e të tjerë, e emërtonin Tomerum. Ai është një mal gëlqëror me formacion flishor, afërsisht 20 km I gjatë dhe 6 I gjerë. Maja me lartë e ti, Quka Partizani, rrinë 2416 metra. Tomori shtrihet me disë qafës e Dardhës në veri dhe qafës e Kulmakës në jug. Në lindje, shpatet e ti bijen mbi luginën e Tomoricës, kurse në përëndim, mbi jetët të Osumit. Mali I Tomorit përbën strukturën më të madhe dhe më të lartë të Vargut. Ngritja e ti në lartësin më se 2000 metra, u detyrohet lëvizjeve neotektonike. Nga ana strukturore, Tomori I paraqet një rrudhë antiklinale simetrike, me krahun lindor mjaft të gjerë që formon kreshtën monoklinale me rënje në drejtim të luginës së Tomoricës. Krahu lindor ka hipur mbi krahun perëndimor, duke arritur deri në boshtin e kësaj strukture. Fronti I kësaj mbihipjeje ka formuar një rrëpir karbonatike të thikt dhe mjaft të coptuar. Kontakti tektonik midis gëlqërorëve dhe flishit është tepër I ndërlikuar dhe vende-vende I shkëputur. Këtë shkëputje mund të jenë zhvillimi më vonshëm I shkëputjes së madhe tektonike të krahut perëndimor të Tomorit. Kurrizit I ndërpritet nga linja tektonike tërthore me karakter lokal, të cilat e kanë ndarë atë në maja të mpreta, të ashpra dhe shumë të rrëpira. Të gjitha tregues të qartë të lëvizjeve neotektonike janë ende në veprim. E gjatë këtyre kontakteve gëlqëror dhe flishor, midis materialeve kolluvo-deluviale, dalin edhe burime të shumta karstike. Në veri përëndim shpati I Tomorit bëhet edhe më I pjerët, duke formuar rrëpira karbonatike gati vertikale. Thyrja tektonike e gjatësore që kalon këtu ka kushtëzuar edhe krijimin e thyrjeve lokale tërësore, duke ndarë kurrizin e malit në maja të veçanta. Ato ngrihen vertikalisht deri në 2000 metra dhe marrin pamjen e kreshtave të dhëmbëzuara. Më në veri, kurrizi I malit arrin pikën kulmore në Çukun Partizani. Qëndruat në valën e radios në Gjallja, në emisionin intervista e ditës, ku tëftuar kishim ekspertin e arsimit Ana Lazo, gjithashtu dhe kontribuese në turizmin shqiptar. Ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit tonë.
Faleminderit për ftesën, kënaqësi të ishe në studion tuaj. Sigurisht që do kemi edhe tema të tjera për të diskutuar së bashku. Faleminderit. Miqtë e Radios Ngjallje, mirë dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat intervista e ditës në Radio Ngjallje.